sa akte akuza po i vërtetohen një prokurori. Kush do të me dhanë përgjegjësi? Për çudi, prokuroria krejt në heshtje e ka kalu, e ka mbyt rastin, edhe këto lind pytja. A ka mas pari ndërgjegje? Kush i kontrollon këta prokuror? Pse nuk o merë? Do të shëshiten ato kontratat që shi kanë, edhe sepse ka plot jurista tri, ka plot vullnet shumë, ka plot që presin. Defektin sistemin e drejtësisë, unë mendoj, është që pavarësisht se është këshilli prokurial, i cili këqyr performancat, është edhe këshilli gjyqësor, për mu këtu është, do me thonë, mendimi për shkak se do të mu verifiku, më falni, mu vlerësu, sa akte akuza po i vërtetohen një prokurori. Në mënyrë, sepse e përmena prezumimin e pafajsisë. Sa akte akuza, apo a i vishë për ngritë akte akuzën për të arritur një normë, gjykata po i gjykon disa lëndë për të arritur normën, se kanë obligim, edhe në këtë drejtim do duhet edhe këshilli gjyqësor i Kosovës, edhe këshilli prokurial të matin me sukses. Sa vërtetohen? Kur maten me sukses, sa vërtetohen formën e merë gjukata apelit, po ka dhe mitje të jashtë zakonshme që shkanë gjukatën supreme, unë mendoj që pa e marëm shambull këtë rastin e morat prej burgut për jetëshëm, për lirohet krejt, lindë pytja, qka ka që ja kompenzën një personit që ka qenë me vite në mitet e informimit, qëfar pasoja bërtë familja ti? A du t'ja përgjëtësi dikosh që ka bërë një procedurët pa drejtë? Kom edhe shumë rastet tjera, pa e marëm një rast. Një gru e ka imaginu rastin për me paracit, për me godit burin atë shkeq, e ka paracit një dhunim, nuk përshkoj ma tutje, edhe në fund të vërtetu se ka qenë krejt e inskenume. Mandej që është ma keqja i ka përdore dhe fmit në atë farë avanturën në soj. Edhe mandej për qudi, prokuroria krejt në heshtje e ka kalu, e ka mbyt rastin, edhe këto lind pytja. A ka mas pari ndërgjegje se nuk ka letë dikush mu etiketu, po e marëm fjarën e dhunimit, shkak se ka pasoja shumë. Përshkak se e mandeje dhe vetë qëndrime në procedurën penale një personit, për një ku, pavarësisht a deli lirë, as deli lirë, ajo është edhe një denim. Kështu që edhe në këtë drejtim, ka hapsirë për të kontrolu edhe për të profesionalizu. Si të mështë e prokurorët, po e marë shambull, ka prokurorët, se cilët e kanë lërë në zvarë tash, se në avokatet në e kena lirë, jena pak me hapsirë matë lirë, e ka lonë pezull gjukatën, që gjatë fazës të timit, e ka kryu atë bindën sa ma largë avokatit, në shofin jo si avokat për të kontribue për shorën e drejtësis, po të shef si kur një armik, edhe ti nëse i thu, për shamë veprimi jam është, së e marë lonë dhe një bëjnë një shkri zyrtare, ju lutëm konform këti njënit, të më lejoni që kur të mirën pytje pala damtuar, dëshmitari të jenë prezente. Edhe nuk të merë, kush i kontrollon këta prokuror? Pse nuk o merë? Nesër ata dëshmitar shkojnë jashtë edhe ka ndodhë praktik nuk jenë këthy. I damtumi, i ka fut njerëzit në borë, këta shmujnë me gjithë. Kush dhëtë me dhonë përgjësi? Këtë apo të avokate që duhet vlerësot performanca e prokurorë? Jo vlerësot, po duhet vlerësot shumë, duhet publikohen ato. Pse nuk arrit, do me thonë, një prokuror, prokurore, që të vazhdoj me tutje, do të shëshiten ato kontratat që shi kanë, edhe sepse ka plot jurista tri, ka plot vullnet shumë, ka plot që presin,